Pa u mbushur 24 orë nga vizita e tij e fundit për shkak të incidentit në zyrën elektorale të Partisë Demokratike, Lulzim Basha u rikthye sërish në Kavaj. Këtë herë kreu i demokratëve kërkoi që qytetarët e Kavajës të prinë ndryshimin, ashtu siç kanë bërë gjithmonë. Ai më shumë dhe më mirë se asnjëherë e di se me 25 prill Shqipëria fiton dhe Tirana humb. Basha apeloi që shqiptarët të bashkohen në 25 prill dhe të mbështesin Partinë Demokratike, duke theksuar se për Edi Ramën nuk mund të ketë më asnjë mundësi. Nuk ka familje shqiptare që nuk e di se pas 8 viteve të shtime, edhe 4 orë janë shumë për njeriun që 8 vite premtoi dhe nuk bëri asgjë. Pas Kavajës, kreu i demokratëve zhvilloi një takim me gratë në Tiranë, të cilave u premtoi mbështetje dhe paga dinjitoze gjatë qeverisjes së tij. Ftoi dhe pres angazhimin e të gjitha grave të Shqipërisë, sepse e di që ndryshimi që po vjen ka në pararoj gruan shqiptare, zonjat shqiptare, vajzat shqiptare, nëna shqiptare, motrat tona. Kanë pararoj rinin shqiptare. Këto janë takimet përmbyllëse të kreu të opozitës me qytetarët, takime që do të vijojnë deri të premten, përpara se vendi të hyjë në heshtjen zgjedhore për procesin e 25 prillit.